Pensionistët që do i marrin do t'i shpenzojmë, është normale. Pjesa më e madhe e tyre nuk do të futen në sunduke dhe të mbahen nga pensionistët. Kështu që rritet konsumi, ndihmohet ekonomia. Po pse u bë kjo që ta kuptojnë qytetarët? Ka shumë idera, thuhet që qeveria do të marrë votën e pensionistëve, unë them jo, mor jo. Pensionistët kanë qenë gjithnjë një kategori, një ambar votash për këtë parti sot në pushtet. Nuk ka ndodhur dhe si zorë që të jetë thjesht arsye elektorale, kjo pse po bëhet kjo shi parash më shumë për pensionistët. Ne nuk jam dakord me shifrën që përmendi miku im, sepse duket ajo 4.1% i dashur Arber, si ajo zhgënjimi i madh që nuk ishte faji qeverisë, ishte se mediat sa herë që flasin për pensionet u shkon klikimi në qiell dhe kanë thënë gjithnjë që do ketë rritje të fortë pensionesh, do ketë rritje të fortë pensionesh. Jo, mor jo. Indeksimi, se e përmendi prapë një lloj indeksimi. Jo, mor jo, them prapun. Indeksimi nuk është rritje reale. Shpërblimi po, është rritje reale dhe më bëhet qefi që miku im është dakord me mua në këtë. Është rritje reale e pensioneve dhe nuk është 4.1%. Për 511.000 pensionistë. Hajde ti bëjmë llogaritë koço. 150.000 lekë të reja, 150, më falë të vjetra, 150 euro, ti pjestosh me të 511.000 pensionistësh, dhe ti shtysh brenda një periudhe 12 muaj, të të bie 13% më shumë. Për këta vetëm, si pension mesatar. Kërkojnë ndjesë. Po, Zotë Broka, çfarë nuk shkon deri tani dhe një pyetje të thjeshtë për gjithë ata që na dëgjojnë. Qeveria nuk ka mundësi apo nuk do? Kam parë shumë pensionistë që më kanë shkruar në rrjetet sociale, i përshëndes të gjithë, pyetjet që kanë të më shkruajnë përsëri dhe thonë, pse nuk ulet një investim diku dhe bëhet një pension dinjitos që ata të përballojnë sa më mirë kushtet e vështira të kohëve të fundit, inflacion, rritje çmime, rritje çdo gjë. Atëherë, njëherë të sqarojmë problemin e faktit që kjo shtesë lidhet apo nuk lidhet me zgjedhjet elektorale. Okej. Në vitin 2023, inflacioni me shportën e pensionistëve rezultoi 6.5%, kurse indeksimi u bë vetëm në masën 2.4%. Pra, qeveria i mbeti borx për vitin 2023 4% dje. Si vjet, shtesa e inflacionit, indeksimi i inflacionit ishte me 8.6%. Dhe duke patur parasysh edhe shtesën e bonusit, kemi një rritje jo të vogël. Në qoftë se marrim treguesit absolut të pensioneve, në vitin 2022 kishim 163 miliard lek, në vitin 2023 vajtë 170 miliard lek, kurse si vjet janë parashikuar 185 plus 6 miliard shtesë që bëhet tashi, i vete rreth 190 miliard lek. Pra kemi një shtesë shumë të madhe në vitin 2024 në krahasim me 23. 1.9 miliard euro që ta kuptojnë qytetarët, ato miliardet e lekve. 20 miliard lek të reja. Ndërkohë premtohet edhe një rritje prej rritje në praver. Pra, kemi të bëjmë për mendimin tim me të shoqëruar cikël të biznesit politik. Megjithatë, që do thonë për ata që na dëgjojnë, cikli i biznesit politik, pra bëhet për vota? Kjo bëhet për vota dhe në ekonomikës shpjegohet shumë qartë ky oscilacion i rritjes të pensioneve ose pagave në periudha para zgjedhore. Nga kjo pikpamje, por megjithatë, kryesoria është që kemi rritje. Këto janë para që futen, këto janë para që futen në xhep të pensionistëve dhe pensionistët i gëzojnë. Ata mezi i presin dhe duhet të jepen sa më shpejt. Zoti Broka, sa i përket problemit që thatë ju, kemi tashi, duhet të bëshe rritje e pensioneve apo bonus. Faktikisht, undala këto, para se të vinja këtu, undala në analizën e të dhënave të 10 mujorit. Çfarë rezulton? Kemi një rritje shumë të kënaqshme të tarove buxhetore, prej 58 miliard lek më shumë se sa 10 mujori i vitit kaluar, ose 11% rritje. Kjo rritje e të ardhurave buxhetore mundëson që një pjesë e tyre të shkojnë për pensionistët dhe qeveria mendoj që të shkojë tej
parashikimit në buxhetin e shtetit. Dhe mirë ka bërë, pavarësisht, këtë e kanë mbështetur edhe deputetë opozitës. Disa deputetë opozitës, kur diskutua çështja e pensionit, thënë, kryesoria është të rriten të ardhurat e pensionistëve. Tashi, pse nuk kemi rritje të pensionit, po kemi rritje të bonusit. Në qoftë se të ardhurat nga sigurime shoqërore, në krahasim me shpenzimet